Ifshak tumoria e unë shë shpiti. Po vran zjar ler një fshatar në fol. Ma ne vata nga ai në fol. Po. E don tu jash pa në flakën në qiell. Spam gjë gjë. Edhe më këtu pasaj sa erdi ajo makina, u bë këtu pasaj një bje dhe shfarë. Shqy pasaj dimër kështë e qamet, unë bitëm, unë bitëm, vam dronë të ditë të herë. Po, zjarë pikë se të? Karë, më pas... Për 14 minuta kanë ardhë. 14 minuta, unë. Se unë morë në dorë 14 minuta, isë... Unë nuk e flasëm i dhe mirë shqipë, unë që në... Skapëm. Se unë tani. Po? Halë ma. Në qa ore kanë gjarë? Në ore në 7:10. Ora. Mendojnë se ka qenë rrufeja, po... Urdo? Nga rufeja ka qenë? Nga rufeja ka qenë, nga rufeja ka qenë. Nga rufeja dhe binde si shumë. Nga rufeja. E bërë dritë të kërë. Kjo ka qenë shpi? Ka qenë zjarë. Shtëpi e re kjo, vla. Ska 50 vjetë që tani e mbaroj. Në ko 2.000 sa mund ka shkuar? Tu? Bi 50.000 euro. Po banor të saj ku gjendën? Në Greqi. Janë njoftuar? Po si, mëne, kemë njoftuar, unë kam ullatë.